Këto janë pamjet brenda kantierit ku po ndërtohet spitali i ri i qytetit të Laçit. Deri tani është hapur gropa, hedhur betoni dhe punimet kanë stopuar. Prej dy javësh në këtë vend nuk shihet asnjë punëtor apo makineri duke punuar. Banorët e Kurbinit nuk kanë as pak besim se spitali do të ndërtohet brenda një kohë të shpejtë, siç kishte premtuar kryeministri Edi Rama. Ka ardhur Edi Rama me dy gjyshet e Kurbinit, Lindita Nikollin, me Linda Caren. Kanë ardhur 10,000 të këtu, mas ardhes ati, higja ati, mas 20 minuta kanë hikë mjetet. Ka ardhur me bëj stol blektori këtu, kanë qenë 70 krevate, ka ulë 10 krevat. Kujtë si populli Laçit habar. Nga muri do me habo me binar. Laçi ka nevoj për spital, ka nevoj për rrug, pas këtu s'ki në zotëfia. Përdojnë përshatat të shterë, bifjera nesim rapa, bifjera 25 marsi, në the 25 prilë janë votimet, për një e galen. Vetëm për punë përshatat? Punë përshatat e galen. A s'ka për përfundua si i vjetë, jo tre mujë. Për e di për sotë shperi ka dalë, ta se di gjonë. Për me bojnë nes legani, do t'a nese, do t'a bojnë. Rrugë të prishura, gropa të hapura për ndërtimin dhe pluhur, është panorama që të shoqëron në të gjithë qytetin e Laçit. Banorët thonë se procesi i ndërtimit nga tërmeti ka ngelur në vend numero. 13 martë të shtanit, s'ka ku me hetë popullin shqiptar me kikisha shtanit. Ka trafik, s'ka rrugë ku me hikë. Bashkia Kurbinit ishte një ndër zonat më të prekura nga tërmeti nëntorit të vitit 2019 dhe deri tani nuk ka përfunduar ndërtimi asnjë pallati apo banese individuale.